Virusi B.A.2, dy një nën i Omikron, jo vetëm që po përhapet më shpejt se kushëriri e ti, por mund të shkaktoj edhe së mundje më të rëndë. Një studim i rinë në laborator në Japoni tregon se B.A.2 mund të ketë karakteristika që e bëjnë të jetë po aqë agresiv sa variantet e më pashme, përfshirë deltën, dhe po ashtu si Omikron a i mund të ishpëtoj imunitetit të fituar me aqë mund nga vaksinat apo infektimet e kaluara, me gjitha të thuet se doza përforcuese rrit nivelin e mbrojtjes, duke e bërë së mundjen pas infektimit 74% më pak të mundur. Nga perspektiva njërzore, mund të jetë një virus më i rezikë shumë se bëa një, mund të jetë në gjendje të transmitohet më letësisht dhe të shkaktoj së mundje më të rëndë. Bëa 2 është gjithashtu rezistenda e disa trajtimeve përfshirë Sotrovimab, terapia monoklonale më antitrupa, që po përdoret aktualisht kundër Omikron, të dhenat në botën në reale lidhur më agresivitetin e virusit janë të ndryshme qendra për kontrojnë dhe për andalimin e sëmundjeve në Shëbëa. Vlerëson se 4% e Amerikanve janë prekur nga nën varianti, por pjesë të tjera të botës kanë më shumë eksperiencë. A jështë për dominant në të pak të ndjetë vende, Bangladesh, Brunei, Kin, Danimark, Guam, Indi, Malizi, Nepal, Pakistan dhe Filipina. Hospitalizimet dhe vdekjet vazhdojnë të bje në vendet ku po përhapet BA2, përfshirë Britaninë e Madhe dhe Afrikën e Jugut, por në Danimark, shifrat duke të jenë në rritje.